lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, Genc Malushaj. Mirëmbrëma shikues të nderuar, mirë se erdhët në edicionin qëndror të lajmeve në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim titujt kryesor të këtij edicioni. Kushtetuesia hedh poshtë kërkesën e opozitës për gjykatën speciale, bloku e priste një vendim të tillë. Kosova merr pjesë në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, lobon për antarësim në UNESCO. E Marta Enzete Mustafës, kryeministri raporton për marrëveshjet e 25 gushtit, nuk dihet skenari opozitës. Shtohen aksidentet në trafik, brenda ditës 2 të vdekur dhe 10 të lënduar. Gjykata kushtetuese ka hedhur poshtë kërkesën e partive opozitare për ta konsideruar antikushtetues amendamentin 24 për krijimin e gjykatës speciale. Kushtetuesja konsideron se opozita nuk ka sjell prova për të dëshmuar pretendimet e tyre rreth speciales, por opozita këtë vendim e konsideron të papranueshëm dhe tërësisht politik. Gjykata kushtetuese e Kosovës pas 42 ditësh ka vendosur ta shpallte papranueshme kërkesën e opozitës për të hedhur poshtë vendimin e kuvendit të Kosovës rreth amendamentit 24 për themelimin e gjykatës speciale për krime lufte. E për opozitën, ky vendim është i papranueshëm pasi që konsiderojnë se është vendim tipik politik dhe i përshtatet politikave ditore. Gjykata kushtetuese në një vendim prej 17 faqesh që të hënën e ka shpallur në faqen e saj në internet, konkludon se parashtruesit e kërkesës dështuan të paraqesin prova për të dëshmuar pretendimet të tyre në mbështetje të kontestit të tyre për shkelje të kushtetutës. Por Armen Shkoza, këshilltar ligjor i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, thotë se kërkesa ka qenë e qartë dhe e bazuar. Për lëvizjen vetëvendosje është qartë se i bazuar një konstatim, e ai është që gjykata kushtetuese definitivisht tani përpost që e vërteton edhe njëherë praktikën gjyqësore të saj të interpretimit kushtetues, ajo edhe njëherë paraqitet si sufler i qeverisë dhe i koncentrimeve tjera politike. Sipas tij, deri më tani gjykata kushtetuese ka bërë interpretime duke u bazuar në politika ditore. Kryesisht mendojmë që gjykata kushtetuese deri më tani më shumë e ka bërë interpretimin dhe ka përshtatur mbi bazën e politikave ditore dhe jo duke i najtur karakterit kushtetues të saj që ka për obligim që ta bëj interpretimin e dispozitave kushtetuese njërë objektive dhe në përputhje me vetë frymën e kushtetutës. Shkoza thot për Tribuna Channel se edhe vendimi i arshëm e cili do t'i takoj gjykatës kushtetuese për Zajetnicën nuk i bën që të besojnë se do t'jeti ndryshëm atë të interpretimit dhe mbrojtjes e dispozitave kushtetuese. Tribuna Channel për këtë veprim provoj që të merte dhe mendimin e dy partive tjera opozitare, asajte AAK-s dhe Nisma për Kosovën, por kontakti me ta ishte i pamundur. Të bindur se qeveria dhe kuvendi Kosovës nuk i kanë respektuar dispozitat kushtetuese dhe ato procedurale, me rastin e riprocedimit dhe miratimit e amendamentit për ndryshime kushtetuese që i hapin rrugë formimit të gjykatës speciale, partit opozitare me 11 gusht e kanë dërguar kërkese në gjykatën kushtetuese. Sesioni vjeshtor i Asamblesë Përgjithshme të OKB-s e gjen Kosovën me disa objektiva për të lëbuar. Synimi i kryesor i diplomacisë së Kosovës është mbledhja e votave për antarësim në UNESCO. Por edhe këtë sesion, Kosova do të vazhdoj të jetë vetëm mysafire e SHBA-s brenda Asamblesë së Përgjithshme. Kosova dhe Sovjet pritet të marrë pjesë në sesionin e radhës të Asamblesë së Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Kosova vazhdimisht ka arritur të hyjë brenda Asamblesë duke qenë e thirrur si mysafir i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe tradita si duket do të vazhdojë edhe këtë vit. Por që Ballkani e me të as Kosova nuk do të jetë pjesë e asnjë agjende të Asamblesë. Zëvendësministri i punëve të jashtme Petrec Selimi tha se janë planifikuar shumë takime me kreshtetësh, ministrat të jashtëm dhe homolog të paleve të ndryshme.
Fokusi do tjetë naturisht të procesi që përshvillo tash i cili është antarësimi Kosovës në UNESCO, si agencion një OKB-s, por edhe proceset tjera, informimi për zhvillimit të fundit në Kosovë, njohjet, rritja interakcionit midis OKB-s dhe Kosovës, dhe shfrytëzohet rasti po ashtu takohemi me shtetet të cilët më vështirë është të kemi kontakte të shpeshta. Selimi shtoi se Kosova ka një ndërveprim në shumë çështje të rëndësishme globale. Tjetë edhe konferenca speciale e prezidentit Obama, ku është i ftuar edhe delegacioni Kosovës, si Republikës së Kosovës, me flamurin e vetë, ku do diskutojnë çështjet e terrorizmit edhe ekstremizmit fetar. Do të ketë edhe në margjinë edhe konferenca e Fundacionit Clinton për zhvillimet ekonomike dhe sociale në botë, ku po ashtu Kosova do të jetë përfaqësuar. Profesor Ibrahim Gazhi thotë se Kosova këtu ka mundësi të takoj fizikisht diplomatë të shteteve të ndryshme dhe të lobojë për prioritetet që ja ka vënë vetes. Sipas Gazhit, kjo është një mundësi dhe kohë e mjaftueshme që Kosova të lobojë për të mbledhur votat për antarësim në UNESCO. Një çështje tjetër që Kosova vazhdimisht e ka si prioritet të agjendës saj në këtë sesion vjetor të rregullt, është çështja e lobimit për njohje. Edhe tema pse jo të natyrës së ekonomike, domethënë të lidhjes së marrëdhënieve ekonomike me shteteve të sjelljes së investitorëve të huaj. Kosova ka edhe një si shtet i ri, domethënë ka edhe një mision, një synim imediat, një synim permanent antarësimin e UKB. Gazhi shtoi se Kosova gjithashtu duhet që të shfrytëzojë arritjet e marrëveshjeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë dhe plotësimin e kushteve të vëna nga ndërkombëtare si çështë miratimi i gjykatës speciale. Sesioni vjeshtor i Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s pritet të mbahet në fund të muajit shtator dhe në fillim të muajit tetor në New York të SBA-s. Të temat kryesore do të jenë çështjet që kanë të bëjnë me luftrat në Lindjen e Mesme, terrorizmi dhe ekstremizmi, kriza në Ukrainë dhe çështjet ekonomike dhe klimatike. Ky është një sesion jubilar pasi shënon 70 vjetorin në themelimit të OKB-s. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa nesër pritet të raportojë në kuvend lidhur me marrëveshjet e arritura në Bruksel më 25 gusht. Kështu është vendosur në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Në këtë mbledhje opozitarët i kërkuan kreut të kuvendit që të mbrojë kuvendin dhe të mos lejojë qeverinë të tallet më të, ndërsa kryekuvendari kërkoi sjellje më korrekte të qeverisë kashi kuvendit. Një muaj pasi i vuri në nënshkrimin në një paku ku përfshihen katër marrëveshje me palën serbe, kryeministri Isa Mustafa nesër do t'i duhet t'i bindë deputetët opozitar se nënshkrimi i tij nuk i sjell asnjë dëm Kosovës. Për raportimin e tij në kuvend, janë dakorduar kryesia në bashkëpunim me shefat e grupeve parlamentare gjatë një mbledhje që kanë zhvilluar gjatë ditës. Këtij dakordimi i parapriu një debat në mes të pozitës dhe opozitës në kryesi. Fillimisht kreu i kuvendit Kadri Veseli u kërkoi përfaqësuesve opozitar të deklarohen nëse janë për raportim të kryeministrit ose për shfaqje teatrale. Opozitarët në anën tjetër u deklaruan se janë për raportim të kryeministrit. Mirë po ata i kërkuan kryetarit të kuvendit që të vijet në mbrojtje të kuvendit dhe të mos lejoj qeverin që të talet me institucionin më të lartë legislativ. Ndërsa në anën tjetër Kadri Veseli tha se qeveria duhet të jetë më korrekte ndaj kuvendit. Kuvendi sipas tij është institucion i të zgjedhurve të popullit. Më janë shumë keq se për çështje të thata politike shpesh apo ka kaq emocione, ndërsa për çështjet që kanë bënë me përditshmërinë e jetës njerëzve, po flas për përmirësimin e jetës së tyre ka kaq pak ose po më janë rënë ata po inferioritet. I pari i kuvendit e quajti i gjykim të rënd deklarimin e opozitës se qeveria po tallet me kuvendin. Veseli foli edhe për blokimin e kuvendit nga ana opozitës. Sipas tij, të gjithë duhet më qenë më të përgjithshëm. E në anën tjetër opozitarët kërkuan që nesër raportimi i kryeministrit Mustafa të jetë pika e parë e rendit të ditës. Vetëse nuk u përfill fare kuvendin në nënshkrimin e këtyre marrëveshjeve, ai edhe po ka frikë ose nuk po ka guxim që të raportojë dhe të ballafaqohet me argumentet e deputetëve të kuvendit të Republikës Kosovës. Kesa jonë është që pikë e parë e rendit të ditës të jetë raportimi i qeverisë së Republikës së Kosovës lidhur me marrëveshjet arritura në Bruksel me 25 gusht 2015. Në këtë mbledhje shefi i grupit parlamentar të LDK-s Ismet Beqiri replikoi me opozitarët. Ai madje i quajti të padurueshëm. Debatu bë edhe për çështjen e interpelancës së ministrit Memli Krasniqi. Donika Kadaj nga AAK e vlersoi si të vonuar këtë interpelancë, pasi sipas saj për këtë çështje ka qenë dashur të debatojë para 3 muaj, kur edhe kanë kërkuar.
Presidentja Atifete Jajaga, ambasadori i SBA-ve në Kosovë Greg Delevi dhe drejtori i Agjencisë së Shteteve të Bashkuara për Zhvillim Ndërkombëtar në Kosovë James Hope nënshkruan marrëveshjen mbi grantin e objektivave zhvillimore midis SBA-ve dhe Republikës së Kosovës. Dokumenti përfshin një ndihmë të qeverisë së SBA në vlerë prej 25 milion dollar për të mbështetur aktivitetet e USAID-it në Kosovë, të orientuara në tri fusha: sundimi i ligjit dhe qeverisjes, aktivitetet për rritjen e investimeve dhe punësimin e sektorin privat, si dhe programet për përmirësimin e kapitalit njerëzor në Kosovë. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Universiteti i Prishtinës nuk po përfillë udhëzimin administrativ i cili u rezervon komuniteteve jo shumicë disa vende në universitetin publik. Të paktën, kështu po pretendojnë antarët e Komisionit për të drejtat dhe interesat e komuniteteve, të cilët janë dakorduar që t'i dërgojnë një kërkesë ministrit Arsim Bajrami për hapjen e një afati të tretë ku do të regjistroheshin këta studentë. Antarët e Komisionit për të drejtat, interesat e komuniteteve dhe përkthim janë marrëvesh që t'i dërgojnë një kërkesë ministrit e arsimit për shpalljen e një konkursi të tretë i cili do të mundëson të regjistrimin e studentëve të cilët vinë nga radhët e komuniteteve jo shumicë. Ndonë se me ligj komuniteti si Rom, Ashkali, Egjiptas e Turk i kanë të rezervuara 383 vende në universitetin publik, ky institucion nuk i ka përfillur këtë vendem. Kryetarja e komisionit Jasmina Zhivkovic tha se duhet të respektohet ligji nga ana e të gjitha paleve. Si kryetare Komisionit për të drejtat dhe interesat e komuniteteve do të insistoj në respektimin e të drejtave të komuniteteve. Ne si komunitet serb nuk jemi të integruar në sistemin e Kosovës, ne kemi një sistem tjetër. Sidoqoftë, ligji duhet të respektohet dhe studentëve të këtyre komuniteteve të mundësohet regjistrimi në universitet. Edanusha Demi nga grupi 6+, tha se studentëve të këtij komuniteti po u shkelën të drejtat në mënyrë e sistematike. Sipas tij, këtij komuniteti po u mohon edhe vendet e rezervuara. Këto është peshomi që drejt për drejt po shkelën drejtat e këtyne komuniteteve që janë këto, Bosnjak, Turq, Rom, Ashkali, Egjiptas dhe Kroat, sepse këto thatë nuk do të përsëritet më konkursi plusus. Konkursi plusus, këmë të shojnë edhe mediat, është hapë, po është hapë vetëm për studente Preshevës dhe Molodizi. Me i zëshmi nga ta ishte Veton Berisha nga Partia Liberale Egjiptiane, i cili tha se nuk po kërkojnë asociacion, por po kërkojnë mundësinë e edukimit. Nuk po dojmë që fëmijët tonë dhe njerëz tonë me kont niveli të ulët dhe më trajtu si njerëz cilët nuk mund me hynë konkurencë barabart punësimit sepse nuk e ka një fakultet. Nuk po kërkojmë që me ju kalu fakultetet, me ju kalu provimet. Po kërkojmë të jepet një mundësi në institucionet publike, ku ata kanë mundësi me kry fakultetin vetë ose mos me kry. Berisha ka kërkuar nga Ministri Përkthim dhe Komunitete Dalibor Jedvic që të interesohet edhe për të drejtat e komuniteteve tjera dhe jo vetëm të komunitetit serb. Jeta dhe vepra ish-ministrit të mbrojtjes së Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqi, në 17 vjetorin e vrasjes së tij u vlerësua lart, përderisa nga institucionet e vendit u kërkua që vrasësit të gjykohen dhe eshtrat e tij të varrosen në Prishtinë. Në 17 vjetorin e vrasjes së ish-ministrit të mbrojtjes së Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqit, jeta dhe vepra e tij u çmua lart. Madje nga institucionet e vendit u kërkua zbardhja sa më e shpejt e vrasjes së tij. E pikërisht për këtë nën patronatin e Kryeministrisë së Republikës së Kosovës u organizua edhe akademi për kujtimore. Kryeministri Isa Mustafa tha se kolonel Ahmet Krasniqi u angazhua me tërë qenjen e tij për unifikimin e faktorit politik dhe ushtarak për lirinë e Adheut. Sipas tij, vrasja e Krasniqit në Tiranë shkaktoi dëm kolosal në luftën për liri dhe pavarësi, madje kërkoi që vrasja e tij të zbardhet sa më shpejt. Dhe dorasit që kryen këtë akt mërshëm, ata e në armisht të paqës, të humanizmit dhe armisht liris. Si tilë, ata do të zbulohen dhe të gjykohen sepse mos ndryqimi kësaj vrasje është një ollë shumë e shëmtuar për drejtsinë dhe shoqërinë shqiptarën për gjithësi. Kryeministri Mustafa shtoi se duhet të mbushin zotimin e tyre dhe eshtrat e Ahmet Krasniqit t'i varrosin në Prishtinë. Në emër të familjes Krasniqi foli vëllau i Ahmetit, Bexheti,
duke thënë se rënja e dëshmoreve është ajo që solli lirinë e vendit. Familjet e të rënëve të Kosovës, gjakun e cilve ne nuk do të ishim këtu. Kurse në emër të ish-luftëtarëve për jetën dhe veprën e Ahmet Krasniqit, foli edhe kolonel Halil Bicaj. Sipas tij, Ahmeti ishte një general i cili sillte vendime të shpejta. E kërkesë e Bicajt ishte që edhe dëshmorët e rënë para luftës të fitojnë statusin e dëshmorit. Pres jo vetëm nga shteti i Shqipërisë, por pres edhe nga Republika e Kosovës, që u mor pjesë në zbardhjen e rast Ahmet Krasniqi. Të pranishëm në Akademin për Kujtimore kushtuar jetës dhe veprës së kolonel Ahmet Krasniqit, ishte edhe presidentja e vendit Atifete Jajaga dhe disa nga ministrat. Kolonel Ahmet Krasniqi është lindur në Zhilivod të Vushtrisë dhe është vrarë më 21 shtator të vitit 1998 në Tiranë në moshën 50 vjeçare nga persona me veshje të policisë shqiptare. Policia e Kosovës ka raportuar se së fundi janë shtuar aksidentet në trafik. Mbrëmë dhe sot në rrugë kanë mbetur të vdekur 2 persona, ndërsa dhjetra të tjerë kanë marrë lëndime. Dy persona kanë dëruar jetë, ndërsa dhjetra të tjerë kanë marrë lëndime trupore nga aksidentet në trafik që kanë ndodhur gjatë 24 orëve të fundit. Policia Kosovës ka raportuar se njëri aksident trafiku ka ndodhur në Stanovs të Vushtrisë, derisa një vetur kishte përplasur për vdekjen një motorist. Policia rrugore pas hetimeve të kryera në vend gjarje ka raportuar se deri të aksidenti ka ardhur nga pakujdesia dhe mos përshtatja shpejtësisë lëvizjet me kushtet e rrugës nga ana drejtuesit të veturës. Trupi pajeti viktimës është dërguar për obduksion mjekoligjor. Dërsa i dëshuari është arrestuar dhe është saktuar masa ndalimit policor. Ndërsa aksident tjetër me pasoja fatale ka ndodhur në fshatin Lazarev të Obiliçit. Sipas policisë, një femre moshës 40 vjeçare ka humbur jetën, ndërsa 3 persona tjerë kanë marrë lëndime trupore. Në raportin e fundit të policisë figuron edhe rasti i aksidentit që të lënduar lanë 11 persona të rrethi në Prishtinë. Prej të lënduarve në këtë aksident, 6 vazhdojnë të kurohen në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës në Prishtinë. Është suspenduar nga detyra pjesëtari i trupës frimore të FSK-s, i cili ka huazuar veshjen e gardës kryefamiliarit të dasmës së këngëtarit Korab Shaqirit. Deri sa ky i fundit ka mohuar se kjo veshje është e gardës së FSK-s. Forcat e sigurisë së Kosovës kanë verifikuar këtë gjë dhe kanë dënuar këtë veprim që sipas tyre paraqet vepër penale. Martesa e këngëtarit Korab Shaqiri mund t'i kushtoj shoferi që ka ngarë veturin e nusës me 1 vit borg. Kjo për faktin se ai ka veshur uniformën e gardës ceremoniale të shtetit pa e marrë autorizimin për këtë gjë dhe kështu ka kryer vepër penale. E ai që ka dhënë uniformën tashmë ka marrë një pjesë të ndëshkimit, është suspenduar nga Forca e Sigurisë së Kosovës. Vendimi për këtë masë ndëshkuese është marrë gjatë takimit të rregullt të nivelit më të lartë të Ministrisë së FSK-s, ku kanë qenë të pranishëm ministri i FSK-s Hakide Molli, komandanti i FSK-s general lejtnant Rahman Rama, sekretari i përgjithshëm Shkëlzen Sylaj, si dhe general dhe drejtor të lartë të MFSK-s. Në këtë takim është nxjerrë përfundimi se asnjë oficer ose zyrtar i lartë i FSK-s nuk kanë dhënë urdhër që ndonjë pjesëtar i njësisë ceremoniale të marrë pjesë në ndonjë ceremoni private me uniformë solemne apo të huazojë ndonjë qytetar uniformën e FSK-s. Në anën tjetër, edhe zëdhënësi i FSK-s Ibrahim Shala është prehur se tashmë është konfirmuar se uniforma është keq përdorur në dasmë në fjalë, edhe do të merren masa ndëshkuese për këtë rast. Nga një pjesëtar i FSK-s që për neve është emër i ditur, është huazu uniforma. Ky pjesëtar i FSK-s është pjesëtar i komponentës rezervë, është i trupës muzikore të FSK-s me vendim të ministrit Demolli dhe me urdhër të komandantit të FSK-s general lejtnant Rahman Ramës, është marrë vendimi që të suspendohet pjesëtari i FSK-s. Pjesëtarin që ka vesh rrobat e FSK-s në këtë rast që ka keq përdor uniformën e FSK-s, do të iniciohet padi penale ndaj tij. Korab Shaqiri përmes rrjetit të tij social ka dhënë një opinion tjetër rreth këtij rasti, duke thënë se veshja nuk është e gardës, por ajo i ngjan veshjes së bendit muzikor.
Veshja është porositur e nga spërkodit sepse në rrugët e Maqedonis kam dashur të duken simbolit e Kosovës dhe flamuri komtar. Ka shkruar Korabi në faqin e ti zyrtare në rjetin social Facebook. Mirë po, krejtë ndryshe ka thënë një ati i ti, Ilir Shaqiri. Ai ka shkruar në Facebook se nuk duhet të diskutohet kjo gjë pasi që shumë ushtar të kësaj garde që ishin pjesëmarrës në këdasmë janë bërë ushtar duke i dëgjuar e inspiruar nga këngët e ti. Problemet rreth zbatimit të ligjit për kontrollin e duhanit dhe sëmundjet që shkakton pirja e duhanit kanë qenë pikat kryesore në organizimin e punëtorisë, fuqizimi mjedisëve pa tym duhani. Konsiderohet se çdo vit nga 1500 deri në 2000 persona vdesin nga sëmundje të ndryshme që sjell vetëm pirja e duhanit. Ligji për kontrollin e duhanit në ambientet të mbyllura ka hyrë në fuqi me 4 prill të vitit 2013. Por zbatimi dhe procedimi i lëndëve për pirjen e duhanit kam vledhë në një tryezë të përbashkët Ministrin e Shëndetësisë Imet Rahmani, gjyqtar dhe inspektor përkatës për këtë punë. Sipas kryesuesve të kësaj mbledhje, vetëm puna e përbashkët çon në zbatim të ligjit. Në këtë mbledhje janë hartuar edhe procedurat e lëndëve për kundërvajtje dhe zbatimi shenjave për ndalimin e pirjes së duhanit. Ministri Imet Rahmani tha se Ministria e Shëndetësisë ka propozuar që të ketë taksa për pirjen e duhanit dhe ato të shkojnë në shëndetësi. E kam propozuar një herë me një moment edhe më thanë që ligji nuk ndërson që të ketë taksë të veçantë. Ose të ndonë për gjithë të veçantë, ka shdo pak për cikare për bërë, që të shkojnë direkt në shëndetësi. Kurse shefi organizatës botërore të shëndetësis, Skënder Syla, tha se çdo vit nga 1500 deri në 2000 persona vdesin nga sëmundje të ndryshme që sjell pirja e duhanit. Do vjetë në Kosovë si pasoj efekte negative të primosit të duhanit të vdesin prej 1500 deri 2000 persona. Shumë nga qytetarët kanë hezituar të flasin rreth zbatueshmërisë së ligjit kundër pirjes së duhanit, por ata që kanë folur kanë thënë se ky ligj po zbatohet në një masë të konsiderueshme. Respektohet, jo krejt, por respektohet. Do të thonë krahasim me të kaluar kur nuk e respektuar ligjet, tash ka filluar të respektohet. Kjo është e shoh në për lokale si shumë pak, janë vendet e caktuara ku njerëzit mund të pijnë duhan. Punëtoria për fuqizimin e mjediseve pa tym duhani dhe vendosja shenjave për ndalim të pirjes së duhanit do të mbahet edhe në ditën e vijim. Dita ndërkombëtare e harresës nuk është shënuar me ndonjë aktivitet në Kosovë. Pavarësisht kësaj, qytetarët kanë njohuri për këtë sëmundje, bile kanë nga ata që kanë përvoja të hidhura nga kjo sëmundje. 21 shtatori nuk është vetëm dita ndërkombëtare e paqes. Në këtë datë shënohet edhe dita ndërkombëtare e sëmundjes Alzheimer, që ndryshe njihet edhe si sëmundja e harresës. Ndryshe nga vendet e tjera në Kosovë, kjo ditë nuk është shënuar me ndonjë aktivitet. Sipas psikiatrit Agim Selimit, sëmundja e harresës gjithmonë kërkon trajtim të veçantë dhe emocional. Nëse plotësohen këto dy shembuj, atëherë sëmundja me kohën do të reduktohet. Po, kjo sëmundje ndryshe quhet edhe si sëmundje e harresës. Harresa është simptomi kryesor, mirë po kryesisht harresa afat shkurte, jo harresa afat gjate. Njerëz i din gjonat e kalorës, mirë po nuk mojnë më orientuar në kohë në hapsirë në momentet kur e sulmon. Dhe sidomos ka simptome në sjelljen e përditshme dhe në sjelljen përgjithësi. Kryesisht duhet që mos t'ju ndrohet shumë ambienti këtyne njerëzve dhe njerëz të cilët kanë qenë pranë tyre duhet jenë shumë afër tyre që t'ju ndihmojnë. Pavarësisht se nuk është shënuar me ndonjë aktivitet, qytetarët kanë njohuri për këtë sëmundje. Aktorja e mirë njohur Iqbal Eqena thotë se jo vetëm që ka dëgjuar rreth kësaj sëmundje, por edhe ka një përvojë të hidhur me të. Është sëmundje harresës, e cila kohëve të fundit ka marrë hov apo për masa bukur të mëdha. Është tkurje e trurit, shkon masa zvoglimi masës trurit deri 20% mos më tepër. Moj me folë shumë për këtë smundje, po... është smundje që bëhet kryesisht e njerës ma djetër në tru, që ku pjesa e kujtesës kryesisht hupët edhe ata nuk mërën me... Kujtesa e shkurt kryesisht hupët edhe nuk mërën me majtë men shumë sene. Pa i të thanë drejtë, nuk kam fort informacione për këtë smundje,
Po përderisa përcjellës sot portalet, besoj që duhet të jetë diçka lidhur me harresën. Sëmundja e Alzheimerit për të parën herë u zbulua nga psikiatri gjerman Alois Alzheimer në vitin 1906 dhe u emrua në bazë të emrit të tij. Kjo sëmundje zakonisht kap moshën e vjetër, është sëmundje pleqërisë, fillon në vitet 65 deri në 80, diku 55% paraqitet nën moshën 65 vjeçare, ndërsa 20% në popullatën në 20 vjeç. Parashihet që në vitin 2050, 1 në 85 njerëz të jenë të prekur nga Alzheimeria. Si çdo vit tjetër, festa e Kurban Bajramit shënohet me thirrjen e kurbanëve. Këtë vit, Komuna Prishtinës ka vendosur që thirrja tyre të lejohet vetëm në tregun e kafshëve i cili gjendet në kodrën e trimave në dalje të qytetit. Sipas komunës, çfarë do tentimi që prirja e kurbanit të bëhet në lokacione të tjera, do të pamundsohet dhe do të iniciohet procedura për kundërvajtje. Thirrja e kurbanëve, një rit ky tradicional musliman, organizohet çdo vit në prag të festës së Kurban Bajramit. Ky rit kryhet në mënyrë individuale, por edhe në mënyrë të organizuar nga Bashkësia Islame e Kosovës. Në prag të kësaj feste, Komuna e Prishtinës, gjegjësisht sektori veterinar sanitar i drejtorisë së inspeksionit, ka njoftuar të gjithë qytetarët e Prishtinës, të cilët planifikojnë që për festën e Kurban Bajramit të presin kurban, se ky ritual do të lejohet vetëm në tregun e kafshëve i cili gjendet në kodrën e trimave, në dalje të qytetit. Zyrtarët e drejtorisë së inspekcionit do të jenë në teren gjatë datave 21, 22 dhe 23 shtator dhe do të inspektojnë të gjitha tregjet e qytetit. Çfarë do tentimi që prirja e kurbanit të bëhet në lokacionet të tjera, si për shembul tregu i Gjelbër, ai i Ulpianës apo vendet të tjera, do të pamundësohet dhe do të iniciohet procedura për kundërvajtje. Pavarësisht njoftimit, zëdhënësi i komunës Gjevdet Pozhari ka deklaruar se inspektimi në tregje do të kryhet vetëm në ditën e festës. Ndërkohë, në prag të kësaj feste, organizata humanitare Islamic Relief Kosova ka ftuar qytetarët që prirja e kurbanëve të bëhet në mënyrë të organizuar dhe të kontrolluar. Kjo organizat ka siguruar 802 kurban, të cilat pritet t'ju shpërndahen rreth 2400 familjeve me nevoj. Çdo familje do të përfitoj rreth 9 kg mish lope. Vlera e projektit kalon 130.000 euro. Sipas dispozitave islame, thirrja e kurbanit është detyrë fetare për besimtare të rritur dhe të pasur, të cilët gjatë 3 ditëve të bajramit gjendën në shtëpi, pasuria e të cilëve pas plotësimit të nevojave familjare arrin shumën e më së paku një nisabi, vlera e të cilit është 641.5 gram argjend. Në vazhdim, ndjekim blokun me lajme nga arena ndërkombëtare. Mijëra emigrant kanë bërritur në Austri gjatë fundjavës, kanë bërë të ditur autoritetet austriake. Si pas tyre, në vend pritet të arrin edhe shumë njerëz të tjerë gjatë orëve të ardhshme. Hungaria, Slovenia dhe Kroacia kanë hequr dorë nga përpjekjet për t'u ndaluar atyre kalimin në për territorin e tyre në rrugën e tyre drejt perëndimit. Udhëheqësit evropian gjatë kësaj jave do të përpiqen të merren vesh për një përgjigje të unifikuar ndaj krizës. Ministrat e brendshëm të shteteve të bashkimit evropian do të takohen të martën për të diskutuar për krizën, një ditë pas një takimi të ministrave të jashtëm të katër vendeve të Evropës lindore. Edhe liderët e vendeve të BE-s do të diskutojnë për krizën në një summit të jashtëzakonshëm të planifikuar për të mërkurën. Kriza e emigrantëve ka ekspozuar përçarje të thella në mesin e shteteve evropiane. Franca ka thënë se askush në BE nuk mund të lirohet nga obligimi për të pranuar njerëz me të drejtë azili, përderisa Këshilli Evropian ka thënë se BE-ja duhet ju ndihmojë refugjatëve sirian të bëjnë një jetë më të mirë afër shtëpive të tyre. Siriza ka siguruar një mandat të pastër, pasi ka fituar zgjedhjet e përgjithshme të së dielës në Greqi, ka thënë shefi i saj Alexis Tsipras. Por, Tsipras ka paralajmëruar grekët se ka një rrugë të vështirë për para dhe se rimëkëmbja nga kriza financiare mund të arrijet vetëm me punë të madhe. Partia Timajtiste ka fituar më shumë se 35% të votave,
në zgjedhjet e dyta të përgjithshme në më pak se 9 muaj. Ndonë se nuk ka siguruar një shumit, Siriza tani do të formoj një koalicion qeveresës me grekët e pavarur nacionalist. Rivalja kryesore e Sirizës në zgjedhje Demokracia Re ka marrë 28% të votave. Agimi i Arti ekstremit të djathtë pritet të bëhet partia tretë më e madhe me rreth 7% të votave. Zgjedhjet e parakoshme të mbajtura të dielën ishin thirrur pasi Siriza kishte humbur shumicën e saj në muajin gusht. Kjo kishte ndodhur pas nënshkrimit të një marrëveshjeje të re për ndihmë me kreditorët ndërkombëtar, por grekët qartazi e kanë falur Ciprasin, teksa fitoria e së dielës e Sirizës është parë si një mbështetje popullore për masat e reja të ashpra të kursimeve. Mbi 55% e grekëve kanë marrë pjesë në zgjedhjet e së dielës, krahasuar me 63% në zgjedhjet e kaluara në janar. Kemi arritur në fund të edicionit qendror të lajmeve. Për më shumë informacione, vizitojni webfaqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë, mirëpafshim.